Po ka edhe pjatën e cilt e lojnë Evropën për Kosovë. I la 3.000 euro rogë edhe ardhë me punu në Kosovë. Unë, si çdo i ri, nuk e kom po vetën fillimet e mia në Kosovë. Vllazët si kinon për dolja? Jo. Kur e pashtën atë mungesë, edhe nëse kisha bon pare, edhe nëse kisha bon gjithçka më shumë atje, për mua s'ka shi pas vlerë. Nuk jam pishman absolutisht në asnjë mënyrë të mëshme. Le të punojnë fort, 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 se veç me punë arritet gjithçka edhe mundën ja dal edhe këtu, jo veç jashtë këtu. Përshëndetje mistemi dhe shikuse shqiptar që krejt nga Onar Lindi. Janë asod në Malishev. E dim që shumica e trive sot penshojnë Kosovën edhe i morin rrugë të Evropës, po ka dhe për aty në cilt e lojnë Evropën për Kosovë. Njët për të në është edhe Behgjet Hoti, i cili e la Belgjikën, i la 3.000 euro rrugë edhe ardhë me punu në Kosovë, investojnë në Kosovë, e hopi biznisin e ti si frizer, edhe sot i ka nën punëtor tina. E na do na me shku të gjeti, si shë njët Malishev si gjeti, edhe me pytë pëse e la, edhe për gjona tjera. Kështë që, hadë mas mirë, kamerman. Puna mbordja me një lodhë, që shjeni, a e një mirë, që po kaleni? Mashallah, ko këtë ekipe modhe, gjetën e kem këtu a ju? Ndo ma, ha do kënë regull, gjeti, që shje, a e lodhë, a e mirë, që po kalen? A e mirë, me shnet? Mirë, alhamdulillah. Pse ti do më pjatën e? Absolut, jo kena bo një pritje të ju e në ekstra për këtë arsye. Për këtë arsye, a kënë regull, a ullën pra rahatum, që edhe kofët në ka porosit gjeti. Okej, okay, mirë si gjetëm gjeti, faleminderit që na prite, e faleminderit që pranove me bo intervistë me njëve. Faleminderit të për juve, mirë se ashi. Gjeti e më në prezentu është kush jema sëpari? Po, unë jam Behgjet Hoti, vim nga Malisheva, punoj frizer, da po thonë, biznisin si frizer e kam tash e 14 vjetë. Tash e 14 vjetë, këtë punë? Po, edhe pse vetë jam vesh 29 vjeqarë. 29 vjeqarë. Po, kam fillu që është moshën e rej, do më thonë. Me punu kuptohet, me fillimin mas pare me marë zanat e gradualisht kështu deri tash ku jemi këtu. Gjeti, unë kam informat që ti e kilon Belgjikën për Kosovë dhe orë ki investu në Kosovë dhe ki halë bizisin Kosovë. Dhe kam qysh vendosin njerë më shumë Belgjikë. Kjo është informat shumë e sakt, të më thonë, unë si çdo i ri nuk e kam po vetën fillimet e mia në Kosovë. Kosovë. Po. Për menimin të emë, këtë menim dhe këtë sanë që se kom po vetën në Kosovë, ka qenë shumë i gabuar. Gjithmonë për menimin të emë, për arsye të shumë të më thonë. Numër një për gjendje shpirt në ure, sa atje shpirt e emë nuk unike e rahat, të më thonë. Atje? Po, si kurse në nënë tunë, që shtetë dhe fjale urë për pëllore, guri i romë për shënë vend dhe. Edhe për këtë shkak, të më thonë, une e kom lanë Belgjikën. Po. Atje do më thonë këtë një zanot, frizer? Po, atje kom punu frizer për 3 vjetë e gjysën. 3 vjetë e gjysën. Po. Të regom pësa e pagu, për shemë në mund, për shatë punë që e kipo? Në shta me cek me shumë, adhe nuk është reale, po jam pagu bukur mirë, mund thamë që për saj përket ekonomizë dhe pagesave, ja ka vlej. Ja ka vlej, për shëndruat. Po. Por shpirti jam, dhe mentaliteti jam, dashnia për atë dhejën, më ka bon që jone pa vendu dyherë me lanë. Edhe më këtë i menin tem, me fillu punën këtu, edhe me mendu për këtë. Po. Masa ne vendu se më këtë i Kosovë. Po. Të regam, si e orë dhe ki hapë biznesin apo? Dhe më thonë, une, kër vendu se më këtë i Kosovë, e ka mendu që me hapë këtë biznes, dhe më thonë, si të këtëvajna. Si edhe po ashtu, ka me pru njëjnë. Si jom këthy, e kom ho biznesin tem, do më tha, prind të mi, ogja i cili e falendrej shumë, ka ndimu në atë kur, nuk e ka besu që unë jam të e bon këtë veprim për asyje se tash, si qdej ri, fillim kisha dëshiren veç për me kalu a nej, do më tha. Do më tha, ti ki posë shumë qif me dole atje, masë pa, një kur dole atje, po me që si kur para tjo. Kur dole atje, e posë realitetin, edhe e posë se shpirti jam sa e dënë këtë vend, do më tha. Nuk u nishe rahat, në asë një mënyrë, dhe mëma, mund nga i ke për stjepër në Kosova, u këthim këtu, fillu me punë, edhe gjithë dësan me punë, me njërës, me dignitet, deri tash, arriti shumë mirë. Arriti shumë. Të regom, ki fillu vetë në biznesin? Po, si fillime, kam qenë veç vetë, pastaj njoni për vlazit me, me galimin e kohës, edhe vlau tjetër, dhe më hajim tre vlazit, që tret, i kom jena këtu, dhe më thonë, edhe këta dy i kom dalu këtu, e normal,
tri kom janë më të fushta se son jam. Po, çfarë do të thotë kalla vllazë si gjinon vedol jashtë? Jo, edhe këta. Allah. Jo, kom bo këtu punën dhe i kom shti me nejtë këtu, dhe më thonë. Jena bashkë që 10 vite këtu që e kom hafë vetë biznisin, dhe më thonë, 30 se bashku. 30 se bashku. E tregam shet, tash sa so, jeni komplet si ekip? Tash staff, sa so persone jeni? Po, tash për momentin, dhe më thonë, si staff, jena non, po të frizeri, dhe më thonë. E kam edhe një qender të estetikës cilë e ka hafë shuqen. Po, dy biznese, janë të vogla, kuptohet, po për mua, elhamdulillah, për Zotit, janë të knaqshme. Knaqshme. Edhe anej na punën në shoqja janë me dy punëtorë, do më thonë. Gjithsej, për janë në 11 të dy biznese. Po. Tregom, a je pishmon që e ke shumë Belgjikën edhe jo, që e ke lo Belgjikën, a je pishmon? Të në drejtë. A me na që e kishtë mund të bu pora ma shumë atje? Të në drejtën, kur e poshtën atë munges, edhe nëse kisha bon pare, edhe nëse kisha bon gjithë shka ma shumë atje, për mua s'ka ishin pas vlerë. Kur e poshtë këtë munges, ashtë ma dhe për venin tem, nuk jam pishman absolutisht në asë një njërë të mëjshme. Aja ka plejtë, të ega më kështë i Kosovë në hobë biznes. Së se të dim që e një jam e të spresim me dalë, ashtë menuj që atje presim në baklova. Dhe, është e vërtit, se tash dhe ma erët edhe unë kam mëndu ashtu, po prap po i vinë të dhësenit për sëritën, ama ja ka vlejtë. Personalisht për mua, ja ka vlejtë. Ja ka vlejtë në shumë aspekte, pash. Në aspektin e moralit, në aspektin e mungesës, në aspektin e dashnisë për venin tem, dikush do të me kontribu, dikush do të me ndalë këtu, edhe me provu edhe me besu që ka më bo mirë, edhe ka me arrit dishka ma mirë Kosovën në gjithë aspekt. Se për momentin, thamë drejtën s'pi fajsej kërkonin që ka i nga kë ven, se krynë shkollën, krynë fakultetin edhe barën në punë këtë lami këtë tjera. Po për muë, gjithmonë për muë, ja ka vlejtë. Dhe kësha thonë gjithë rinijës që dhe të pravojnë vetën këtu, dhe të shkollohen këtu, se ka më bo mirë edhe kanë me po sukseset e tyne. Sikur mos t'i marëm shambull prindë të tunë, në atë kohën e atëheshmi të kërë jemë konë të kupunë, të kupun jem kom pej serbe, nuk kanë mujt me shprej fjallin e tyri në lirë shumë, në qatë aspekt, edhe në qatë farë mënyre kanë dëru, kanë e këtu. Tash jem të lirë, kënë drejten, edhe kënë drejten e tonë, edhe mos të rinë këtu, ta provojmë këtu, okej, s'pi faj se e thash, edhe një herë për përsëritëm, kërkonin që po ikin, po dikush duhet të bajnë që mësë edhe të rinë këtu, ta provojmë këtu se edhe këtu mundesh. Munësh me punë, me njërës, me dignitet, ja del, besën. Me gjithi, kanë zëmë, ti malishev njërës si frizere që i ki malë shumë t'i punë. Qashtu pëthujnë, mos tjena egoista, me thonë për vetën. Agam, e qyshë i ki punë, ka shumë për vetë klientat? Klientat i kena bon për vetën me shumë sanën. Do me thonë, numër një me pritën që jo bojmë atyna, ata një janë rahatë si kurse në shpinë vetë. Me punë, gjithësësi, edhe me dignitet. Do me thonë, asë njëherë me njërë tjetër nuk mund është me bo klientin për veti. Me respektin më të madhin të mundshëm, me shërbimet më të mirat që egzistojnë, me respekt, me dignitet dhe me sinceritet klienti gjithë që është bëhet për tyje. Edhe ndihet i knaqshëm, ndihet i rehatshëm këtë. Mendoj që kjo është arsyeja që na i kena bon këta për veti. Gjithi, a ki nëjë mesaj për ata të rritë cilët e shojnë vishë Evropën edhe thonë që këtu nuk ka kush farë perspektivë ose këtu nuk ka punë? Po, unë të thash që kisha dhonë një mesaj, le të provojnë, le të menojnë që është mirë, se realitet është mirë edhe le të punojnë fort, se veç me punë arritët gjithë shka edhe mundën një dalë edhe këtu, jo veç jashtë këtuit. Gjithin, tregam, ti thaj ki hopë dy biznese këta, ata ka marrë menja që kur e ki, kur jarë për Belgjikës në Kosovë, ata ka marrë menja që kemi posë dy biznese. Thamë drejten, gjithmonë e kam menu që kam i pasë të dy bizniset, se unë jam i përkushtu ndaj qësoj lamje, frizer, parëkëri, estetik, po tash të thamë dhe një tjetër që shalla kem shnetën, mas pare, se pa shnetës kem qa bëjnë, me ndaj edhe shumë sene tjera, shumë risi tjera, që dhe t'i bi në këtë lamin, këtë trep, se dhe t'ndonë edhe shme kaqë. Zdo dore që ishme gaqë? Se besej, nëse kem shëndetin dhe t'i bimë dhe shumë sëmë. Biznesit ua. Shumë valendirit, inshallah, me gjithë bashkë. Gjejtë në të falenderoj që i ke pjesë e jona. Halal të guftë. Mosu ndalë. Besej që i ke vokunë
edhe kur kam e të pari linja e Kosovës, kam me mbajt një shprejt që ka dole se dhe këtu ka diqka. Se për disa ti dhe ti e kilo me Evropën, për Kosovë, besoj që çdo kur që mundet ose dënë me bu diqka mundet me arri që linja. Pa tjetër si po besoj edhe shpresoj që inshallah fjala jam e motivon dikun, edhe në paktën 2-3 persona mesin prej kësaj interviste, prej këti fjalimi tem, se gjithë sen është sinceritet dhe realitet 100% qysh e fash. Gjithë të regon, qëfar ndjeni është me qithë këto, që këtë thashko në gjithë ditin drejqë i lëk të gjithë? Keqës ndjen speciale unë, po në nuk e di dje e qita, këto unë që au bon sot me njerë. E, se të kam zirë. Kërquen me ngjes një dykime, kishin pas qokry, po e si leone me qokry, ja ullin me njerë. Qethëm edhe her se pra umi kanë ahikë si për gutë. Okej. Apo e njën edhe vetë, kjo është dhe më thonë gjithë ditë në aksion. Nuk i lenë me që krujt kimet, me në herë lyf, mi avun që krujt dhe më thonë. Dhe thonë qika që marakli, ja? Ja, e kalëzëm që të apën pagesën? Pagesën kjo për mes dhe laverët veta nuk i ahu që asë një herë. Asë një herë. Që mund të tha kena kontrotë, me frizirin tha 10 vjetë e kena kontrotën. Kontrotën si të bëhen 10 vjetë, ta tanat i qetë paret me sekunda, nuk i ahu që. Që so vjetë e qetë? Soj ka krejt vetë, si ja bon me dit pak, me hec kë, qështë të se? Qështë ka lëzë boba kë, masi këm lindën, masi një jove, kjo over safe të më mqijat me dëga shumë me dë masinat mira, që ato ja ka në një stanë, një hajtë mos e këm në rrua, për këptet? Ka lëzë më pësa e pagun kje që anë i qijetje. Po e tash qëre në bost kontratës, besej që qëshim të ju mirë vesh me frezirin, në ashtë ta minitua këtë shka mungë na mi mshogën hesapit në do për gjys se në Malishev këtë sanet lidhën të tokë, a vëdit, që ato është... Du më thonë, ti qithën e pagun jep tokë për qithëja? Po, në kontrot është që ashtu në dishka si që ato vjep funi, barazimi. Përfundem barazimi të 10 vjetë, do më thonë mirën vesh, ma qëtë kontrot tokë. Qa shtrajtu të kushtan mi prej flak ta? Po, ta është burë, VIP zuër pa fullim të ashtë, në nuk pa fullim qithëje. Normalisht një dishka speciale dhe më thosë që jetja veç me tuk, në është spranojmë, se jemë Malishev, më starojmë. Dhe më thonë, adhe ti e ki bu vetë qita, ka dosht kjo? Kjo ka dosht në tjera mënyra, por na në është spranojmë, dhe më thonë veç me tuk. Wow. A muna me vazhdu, jaran? Po, okej, vazhdeni, bashkë po të me shirë, që është njëri për dykime vjen të frizeri, lo për dykime të flogut morë të frizeri, më qështë më rap. Qështë e kokie që po kje sop keshkëm? Paj, që s'keme sop, për një jetë e kem këtë e këshu me neon, njëherë këna me dike dhe hajtë. A gjithë dhe që të të vjen të alio dhe shpirë dhe në qëta ma? Ndresh me flakë? Sa të mirë ka ka puna dy kime, ka njëherë vishë njëherë me bomi shku për pjetë, e nërvozën, vjenë dhe që. Vjenë dhe që kime, ja. Ta mu e men. Aji, qa mu, që, kur dhe më martu, kur gjenjes më sa në speciale kjo dhe veri dënë që shtë qep, paja bon me shnep, dhe më thonë krytë këtina se pranën heq. Dhe më thonë lyp me qedhe në maqina të reja, ha? Po, ka speciale, një përdërim shë. Dhe më thonë, që është një përdërim shë? Qëta është e përdore dhe kjo, se në funksion mua? Po, është tina dyko në rujna se ka qedhe krytë keqep. Mas 20 vjetë e mundin me gjithë këtër. Jo, bre, që është be keq. Zdo herë sa e vendi këtu do të me qenë maqinat e reja? Po, ja, tu janë të mëshme të qiru, në kjo e posti një lej mëzëmi me shliper, e bojnë e maqinat e mëshme. Kjo... Qysh be keq, kështë, qysh... A dhe me se të isha konë frizere ju e të s'kisha duru? Po, qërë e tash... Por e abët vete në burë, ka me kupten. Dja thau lekin mirë është vesh krejt. Qysh ki hesop, o vloj jam gjithë, qysh ki hesop. Me qele, zdo dhe t'ka një maqin kur t'vjen kjo, për kryt tina. Për ti mdoke t'e harrove që shke e pagesa. Me tuk, po dhe pa me tuk, po. Kërbo atë në e pagesë, se këshyru më këto, heq, kitë që ato që është. Qfar vlerë e ka tuka që i kimi adhon? Për ori, ka vdhe i kjetë, sa shkën... Sa shkën ori? Ori në Malishev shkën një konë rrëth 150.000 euro. Po ori kimi adhon dhe tina mas 10 vjetë? Për 10 vjetë, ka një ori. Për 10 vjetë, tash... Miliona euro. O atë tuka konë dikon një 16 ori. Wow, do më thonë për 10 vjetë frizeri i keqës buhet milioner. Ta blenë gjysën e Prishtinës. Ajë, gjysën e 7% që i kime në zirëve atë ujtë. Vëqë politikanë që ta shë e kanë rojnë të fel i esin atë. E ju e halal të koftë ju mas pare. Tonë kitë pasioni njëri. Adhe, kjo ndodhë të keqa. E jep token për shka që i hek flokt. A ho vëzit që të dykime me minerit, qëta është bërë se kanë që kryse shumë.
hisu një doran flok që të kushoj. Ja, si që të dykime kanë qo kryt dishka. Që të dyja? A pishe? O, një mësa një. A, ta lëmë shatë yë, bravo, a, mira. Dhe me thonë, që të hekë kështë zëdet me ta për një kime, gjusë kime. Për një kime, për dy, edhe mjekën, edhe gjithën. Hoha, mos po që a bërsh gjithi, që a pas ke pun ti me tho. Halal të kohë, lojem. Pa përfundojmë që farë karrierën na. Që dhe më sjef, kë, shtën e njës të jam që atë jo. Po kushe dhe për tomë, unë i prunë ti, po qëtë kontrata. Pa i sigur. Sa ori, kështë dhe më më qëtë mu. Pa ja, ori, s'ko nevoj, bre, ty i herë që jethëm edhe të respektuaj me që ja orë sëtë familjen e kjeqës, që jethëm sëtë edhe në regullo. Ma shumë në shtas lypti. Halal i ku. Ma qinja të reja i ku. A ki ma qinja në zirë? A ke pu ti më qithë. Me në herë qile dhe tjetra dhe gjumët për qëtë. Okej. Falemderit shumë pi uve, mas keqës se kam ditë më qithë, ne? Gjete, falemderit shumë edhe që na pranuve më ardhë. Respekte, falemderit për juve, mirë se orë që gjithë dhe herë. Falemderit shumë, Malisheve. Malisheve, kuptuhet atë. Keqë, falemderit shumë edhe pite, e? Jo, kur të kryu një ato t'jojen, një 3-15 bashkuem i kena prejen që atje në bjesh. E kem një bjesh nga cotit që të qikë. Në ka nërish pa grupe zhia, një 3-15 në heli. Ta ne, qështë e mërmenja. 3-15 i ke përgatit për njeve? Pa, pa ta shëtë dy, kë kjo në një, 3 vetë, edhe këto me morëm kësashëm. Këto me shpatëll të momen njëna. Ha dhe bu, bro, kësë mesit të kryu në poshkojna. Shikus në rum, kjo ishte djaloshi Keqedini i cili bën një të luksi në Malisheve. Shimi herave tjera, faleminderit që këtë menirë.